Pagesat e kryer në euro në ekonominë shqiptare kanë pasuar një rritje të fortë në muajt e parë të këtij viti. Sipas statistikave të Bankës së Shqipërisë, në muajin prill janë kryer 26.600 transaksione, duke pasuar një rritje me gati 14% krahasuar me një muaj më parë ku u regjistruan 23.000 të tilla. Edhe në vlerë, transaksionet në euro janë rritur ndjeshëm duke rezultuar 454 milion euro. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se në total transaksionet në vlerë në periudhën janar-prill kanë prekur nivelin e 1.5 milion eurove. Këto të dhëna konfirmojnë edhe faktin e sasisë së lartë të eurove që çarkullojnë në ekonominë shqiptare gjatë këtij viti, duke bërë që euro të prekë nivelin më të ulët të regjistruar ndonjëherë. Aktualisht euro është pozicionuar në nivelin e 100 lekëve dhe pritet që ky të jetë një normalitet i ri në kursin e këmbimit në vend. Kjo mendohet se është ndikuar nga turizmi, pasi vendi po shënon shifra shumë të larta të vizitorëve të huaj. Rritja e numrit të transaksioneve në euro është një tregues pozitiv në formalizimin e ekonomisë. Në shifra mjaft optimiste ka qenë niveli i transaksioneve në euro edhe gjatë vitit të kaluar. Banka e Shqipërisë raporton se për periudhën janar-dhjetor të vitit 2023 janë kryer përmes këtij sistemi pagesa që kapi një vlerë prej 4.1 miliard eurosh.